A keni ftoftë që ju? A jemi gati? Ju faleminderit për interesin e madh që keni tregu për këtë takim konsultativ timin me nënkryetarët e partisë. Ishte takim i parë pas rezultatit të fundit zgjedhor, në të cilën trajtuam të gjitha çështjet e brendshme politike dhe të ardhmen që na pret në ditët në vijim. Siç ju kam njoftuar në mbrëmjen e datës 28 dhjetor të vitit 2025, edhe sonte njoftoj se në konsultim me bashkëpunëtorët e LDK-së, me nënkryetarët e partisë, sekretarët, kemi vendosur që të thërrasim fillimisht kryesinë e LDK-së, e më pas pas kryesisë të thërrasim dhe kuvendin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. E kam obligim moral, e kam obligim politik të sjelljes sime që të marr jo vetëm përgjegjësinë, por të marr dhe të shtroj tutje dhe organizimin politik të LDK-së, nëpërmjet ofrimit tek kuvendi i LDK-së së dorëheqjes sime si kryetar i LDK-së, e më pas kuvendi i LDK-së le të vendosë nëpërmjet votës se a pranon apo nuk e pranon këtë dorëheqje. Po ashtu, secili njeri brenda LDK-së ka të drejtën e garantuar që deri atëherë e atëherë në kuvend të shtrojë dhe kandidaturën individuale për kreun e LDK-së. LDK-ja është unike, është e bashkuar, i shtron çështjet me konsultime të tilla, do t'i formalizojë dhe tutje në organat partiake. Ky ishte takim jo formal i kryetarit të LDK-së me bashkëpunëtorët e vet, takimi vetëm formal i LDK-së është ai i kryesisë, i cili pritet të ndodhë javën e ardhshme. Pas takimit të kryesisë, ndodh kuvendi, janë çështje të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe do të trajtohen brenda LDK-së dhe organeve tona partiake. Në qoftë se kuvendi nuk e pranon dorëheqjen, atëherë detyron me qëndru në pozitën e kryetarit dhe ta kërkon një gjë të tillë, pra është papërgjegjësi besoj edhe e kohës, edhe anëtarësisë, edhe besimit që t'i shmangesh besimit të anëtarësisë, por kjo është çështje e kuvendit të LDK-së, kjo çështje imja. Unë si kryetar i LDK-së kam obligim që të shtroj para anëtarësisë së LDK-së, para kuvendit të LDK-së, këtë dorëheqje që të hapi rrugë edhe për të tjerë që dëshirojnë të shtrojnë një platformë tjetër. Gjithsesi, çdo vendim që e marrim, e marrim bashkarisht brenda një shtëpie, gjithë jemi bashkë, gjithë kemi një mision të përbashkët politik dhe kemi obligime të mëdha institucionale që na paraprijnë me LDK-në. Edhe një herë është vendim i kuvendit të LDK-së, i cili thirret shpejt dhe organizohet së shpejti me kohë. A jeni të interesuar? Jo, s'qenkan. Jo, shiqoni. Janë shumë diskutime të brendshme. Jo, nuk ishte interesime, por kanë drejt. Secili prej tyre. Secili prej tyre ka drejt dhe vetëm, secili anëtar i LDK-së ka të drejtë të parashtrojë një çështje të tillë dhe të marrë besimin e anëtarësisë së LDK-së. Natyrisht që këto kandidatura mund të shtrohen në vit ditët në vijim, nëse ka një çështje të tillë, por fillimisht le të organizojmë kuvendin e LDK-së, le të trajtohet dorëheqja ime, e më pas dhe çështje tjera. Fillimisht kryesia e LDK-së, më pas kryesia bën organizimin e kuvendit. Shiqoni. Ende nuk kemi ardhur në atë pikë, kemi diskutuar, bisedojmë për çështje me rëndësi vitale për Republikën e Kosovës. Ajo çka themi vazhdimisht është se në qoftë se dikush don marrëveshje politike me LDK-n, me LDK-n duhet të bisedojë edhe për çështjen e presidentit. Po në qoftë se dikush mendon të imponojë kandidat dhe s'i duhen votat e LDK-së, Le të kenë fatin e botës dhe ndoshta edhe zgjedhin presidentin dhe pa votat tona që i kemi. Ne i kemi 15 vota. Ato që janë, në qoftë se dikush dëshiron t'i ketë, duhet të bisedojë me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Kur ulet të flasë me LDK-n, do të flasë për një kandidat që i përfaqëson interesat e e popullit të Kosovës, jo vetëm interesat e një partie politike. Presidenti Osmani ka shprehur gatishmëri për një mandat tjetër 5 vjeçor në krye të vendit. Jeni të gatshëm që Besoj që shumë individë do të shprehin gatishmëri për një pozitë aq fisnike të madhe, por kush e merr unitetin edhe kush e përfaqëson 80 votëshin e Parlamentit të Kosovës, kjo mbetet shihet brenda diskutimeve partive politike. Por njëherë duhet të ulemi ne partitë politike dhe ta bëjmë këtë adresim jo bazë të individit, akomodimit të individit, individit në pozitë, po në bazë të një pozite që kërkon konsensus 80 votësh. Pra nuk është gajle e Kosovës ku është cili individ ku. Gajlja e Kosovës duhet të jetë kush është stabiliteti i domosdoshëm dhe kush i siguron 80 votat e ardhshme. Pavarësisht kostos, zgjedhje të reja. S'besoj që mendon dikush që duhet të shkohet në zgjedhje të reja. Besoj që ka plot kandidat konsensual. Keni ndonjë propozim ndonjë emër? Do të vijmë edhe aty një herë. Na lejoni ta mbajmë kryesinë e LDK-s, kuvendin e LDK-s, e më pas dhe çështjen e e tjera institucionale të kemi. Ndoshta edhe s'ka nevojë dikush për votat e LDK-s fare. Në qoftë se ka, LDK-ja ka adresë, ë. Ka dhe do të ketë zot shpije, po ashtu mund të flasim për çështje me rëndësi. Jemi të hapur për in, stabilitet institucional, jo për asnjë krizë tjetër politike në Republikën e Kosovës. Qofse ka nevojë dikush për 15 votat e LDK-s. Por në qofse s'ka, është krejt legjitime, ne qëndrimin politik e bëjmë qartë, por për këtë qëndrim do të flas fillimisht me deputetët e, e zgjedhur të LDK-s, me kryesinë e LDK-s. Fati i mirë është që po e mbajmë edhe një kuvend LDK-s, edhe kuvendi mundet me vendos aty, edhe me dhënë drejtim çështjeve bazike, po ka kohë për këtë çështje, i lutem, na jep një kohë t'i adresojmë çështjet me interes partijak para se t'i kemi Po, këto zoti Abdixhiku, me interes publik. Me që është herët, po cili është qëndrimi i LDK-s karshi marrëveshjeve ndërkombëtare, tu e ditë që rrezikojmë shumë fonde. Siç ka qenë tash e 36 vite në historinë e re parlamentare që nga shpallja e pavarësisë, LDK-ja në çdo rast ka votuar marrëveshje ndërkombëtare. Që është kjo pyetje? Kur është rasti kur LDK-ja s'ka votuar ndonjë marrëveshje ndërkombëtare, përkundrazi, qoftë në pozitë, qoftë në opozitë, LDK-ja i ka shtyr, i ka promovuar, i ka votuar marrëveshje ndërkombëtare, përveç një rasti aty këtu kur s'kemi pas bindje, ka qenë një kredi ndërkombëtare për skemë sociale. Atëherë është çështje politike, po përndryshe s'është temë. Faleminderit shumë, punë të mbarë.